der mir trivavet veriore, tropoja shquet ndërzonat e pasura për folklorin koreografik dhe për veshjet e bukura të larmishme popullore. Valet dalohen për karakterin e pikolirik, për forcën e madhe shprehëse, për gjallërin, dinamizmin e tyre. Si në shumë krahina etnografike të venditon, edhe këtu valet janë kërcyrë të veçuara nga gratë dhe nga burrat, ndërsa në trajtat e evoluara ka hyrë edhe interpretimi i përbashkët. Armiko Solmontat dhe unë, malsorët bjeshk më bjeshk për cilnin kushtremin për luft. Këtë thirje tradicionale, populli e ka mishëruar me artë në këngën e kushtrimit.
valet e burrave janë të larmishme dhe të njohura për pasurinë e madhe dhe forcën shprehëse. Ato janë plot vrull dhe ka një karakter të theksuar epik. Në vallet e trimërisë, nëpërmjet një gjuhe të pasur plastike, gjejnë mishërim shumë element që tipizojnë karakterin dhe virtytet e shqiptarit, si guximin, besnikrinë, etjen për liri. Në morinë e këtyre shprehjeve koreografike, një vend me rëndësi ka zënë gjithnjë motivi me pushkë. Folklori koreografik pasurohet vazhdimisht me forma të rejetët të shprehurit dhe të interpretuarit, si dhe me motive nga jeta e sotme në mes të bjeshkëve të larta, në shkëlzen e Dragobi, pran hidrocentralit drita e partisë në Fiers, apo pran ujrave të kristalta të Valbonës. Vallet e grave shquhen për pasurinë e madhe televizjeve dhe të shprehjeve, si në formacionet me një valltare, ashtu edhe në ato me shumë valltare. Ato dallohen nga mënyra plastiko-ritmike, gjallëria, harmonia e lëvizjeve dhe nga karakteri epiko-lirik.
А что сиждение посорите малой валой характеристики, некто трев такон валтар и валтар та пасионуар, че я не в этом интерпретуес, пореде криюес та влеравет реат валове популоре. Интерпретими и мотивеве да и левизјеве нга артистот популор, ку што зоете еден нга тематика е цактуари карцимит, чдо ве прим, ка доме сањене вет символике, ќе ме шкас нга марданјет дэ феноменет јетасоре. Кто шпрехи артистикет букура де тархечсе, че рисин влерате кътюре лойвалеве, тарала, на фольклорин тон кореографик, джейн мишарим еде на валене соколит. Бокурија јетес, на мескте пейзажите мрекулушам т натурас, кајурн вале на прмјет мотиве вет лирике, ќе шпрејн ботне маде шпиртроре т нјерзве. Është një motiv lirik baritor që flet për pastërtinë e ndjenjave. Thank you.
Pasurie madhe folklorike e Tropojës flet për traditat e lashta shumë shekullore që ruhen dhe zhvillohen nga të gjithë me dashuri e pasion, duke i kaluar nga brezi në brez si një nga vlerat e mëdha dhe originale të trashëgimisë kulturore të popullit tonë.